Hyaktivitet nuk ka asnjësi të nisë ndryshe përveç se mekëndimin e Kuranit, fjalët e të cilit që çojnë zemrat të besimtarëve aq më tepër kur vijnë të kënduara nga një zë gumbues melodios dhe i ëmbël, siç është zëri i imamit të nderuar Abdullah Ziba, të cilin e ftojmë që na këndoj disa ajete nga Kurani i Kerim. Bismillahirrahmanirrahim. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. Pa dyshim që ne duhet të reflektojmë të solidarizohemi për njerëzit në nevojë. Ashtu siç ne ndihmuam njerëzit në nevojë me sadakan e fitrit, me rastin e Hidr Bajramit, po ashtu me Kurban Bajramin ne me shpërndarjen e mishit anën ban, ai sa kemi mundësi ndihmojmë njerëzit në nevojë për t'i qenë atyre pranë. Ne do të vrasim atë egon ton, bëjmë kurban atë egon ton para se të bëjmë kurbane që ndajmë për njerëzit në nevojë. Prandaj pikërisht Zoti tha: "La yanalallahu luhumaha wa la dimaruha, walaki yanalu taqwa minkum." Tek Allahu nuk arrin as gjaku as mishi i kurbaneve tuaja, por arrin ajo ndjesia e sinqeriteti që ne kemi në zemër. Ka momente më të mira ku Zoti e shton edhe mëshirën e tij midis njerëzve sesa ditët e festave, siç janë festa e Kurbanit dhe festa e Bajramit Ramazanit. Pra është ditë ku normalisht duhet të gëzohet çdo shtëpi besimtari pa dallim kategorie në rang shoqëror apo jo. Është ditë ku nuk duhet të ketë besimtar musliman i varfër apo i pasur qoftë ai që të mos bëjë një ndryshim në jetën e tij përditshme apo në familjen e tij. Koha haxhit kur vjen dhe një vend s'më zem mali zemrën ma vret loti lotin se pret loti lotin se pret. Si par i muajt Dhulhijxhe, 10 ditësh i cili mbushet nga besimtarët me vepra, me punë të mira, me adhurime, ai vazhdon të kulmoj me ditën e Arafatit, e konsideruar si një nga ditët më të mira të vitit, ku besimtarët shpresojnë në falin dhe mëshirën e Zotit të Gjithësisë dhe ku haxhilerët janë bashkuar së bashku në kodrën e Arafatit. Sigurisht, kurbani është një lloj sadakaje, është një lloj lëmoshe, por sigurisht më e vlefshme se sa një lëmosh e zakonshme dhe me shumë shpërblime nga Zoti i Gjithësisë. Allahu i përshkruan besimtarët në Kur'an si njerëz bujar, si njerëz solidar, si njerëz që kujdesen për njerëzit në nevojë, kujdesen për të tjerët, interesohen për çështjet, për hallet, për problemet e shoqërisë në të cilat ata jetojnë. Kurban Bajrami është dita e lumturisë. Është dita ku nuk ngelet njëri pa gëzuar. Gëzoni pasuri, gëzoni varfri, gëzojnë besimtarët dhe me sjelljen tonë gëzojnë edhe jo besimtarët. Kurban Bajrami ka një rëndësi shumë të madhe në jetën tonë, sikurse ka rëndësi shumë të madhe edhe fitë Bajrami. Allahu i lartë madhruar na ka gëzuar me dy festa. Dhe pikërisht këto dy festa vinë mbas një natë të begat, e cila është nata e Kadrit. Dhe Kurban Bajrami vjen mbas një dite shumë të madhe. Kjo është dita e Arafatit. Dhe profeti thotë: "Ja Johannes, o ju njerëz," nuk tha as o ju besimtar, as o ju musliman, as o ju hebrej, apo o ju të krishterë, jo, tha, o ju njerëz, u drejtua që të gjithëve. Efshu selam, shpërndajni selamin. Shkërën sa bukur? Sa i nga kam suar, si ku se dëshmojmë se ky Zot ka dërguar profet, ku i fundmi i këti vargu të margaritarve ishte pikërisht Hazreti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam.
Dhe nuk themi se kush beson ndryshe, beson të njëjtin Zot. Ne themi se të gjithë njerëzit dhe krijesat kanë një krijues, por jo një Zot. Zoti është ai i cili adurohet. Ndaj ai i cili zgjedh të adurojë tre apo më shumë, ai ka zgjedhur një Zot vetë. Kemi një krijues, por jo një Zot. Ndaj Zotin të cilin ne adurojmë është Allahu xhenxhelali, i cili kërkon në mënyrë të vazhdueshme që ne të rigjenerojmë besën që i kemi dhënë. Gzohun, gzohun, musliman, sot festojmë të bukrin bajram. Gzohun, gzohun, musliman, sot festojmë të bukrin bajram. Gjithë natyra në formë të vete, madhrojnë.